tot që i arkivonin Kosovë tani, a shkojnë edhe në Shqipëri, a bëhat në rezervë, si bëhat kjo? Po, tani, me standardet ndërkombëtare të arkivistikës, dokumentet duhet të digitalizohen dhe të ruhen në disa spaku në tri vende, për arsye se të rrezikut nga zjarri, lufta e tjerë, është kopja sigurisë e shfrytëzimit. Ato që digitalizohen, dërgohen në përmjet formës elektronike në arkivat e ndryshme të botës, ndërsa me Shqiprin, shumë dokumente i marrën prej tyre, na sjellin ata, ose ne ju dërgojmë ato që kemi ulumtuar së arkivi, fatmirësisht ka ulumtuar dokumente në arkivat e botës, sepse çdo shtetet e mëdha si në qyti kanë pas përfaqësi diplomatike që i kanë përcjellë ngjarjet në Kosovë dhe arkivi ka rritë që ato t'i sjellë dhe t'i deponon në arkivin e Kosovës dhe ato dokumente për shkak gjuhës, sepse në Shqipëri pak për gjuhën e serbe për shembull ato të provenjencës slave kanë më vështirësi, ne i dërgojmë ata dokumente, bëjmë këmbime dhe është me interes kombëtar që edhe arkivistika të unifikohet, jo vetëm mes dy shteteve, por edhe me shtetet tjera, sepse po shkon nga globalizimi edhe i arkivistikës, sepse kërkojnë komunikimi, standardet kërkojnë komunikimi me qenë unik, se nëse nuk punon si pas standardet ndërkombëtare, nuk mund të kyçesh në rrjedhat ndërkombëtare të arkivistikës. Përveç degën e arkivistikës që e keni hapë në Kosovë, një ëndër kjo e juja, e besa dhe jonja, se është segment shumë i rëndësishëm kombëtar, çfarë planesh ke, profesor? Po, unë tash i kam hyrë sjelljes dhe ndriçimit dokumenteve për shpërnguljen e shqiptarëve në Turqi. Kam hulumtu isha vitin e kaluar në Bursa, që një qytet muston 50 e ma tepër %, popullar shqiptare. Jëmë habitur. Edhe prefektin, edhe kryetarin shqiptar. Atje kam qenë edhe në fshatrat pastra shqiptare. Lapion, për shemëll një kur shumlu, kishin qenë të gjithë... Kur shumlu? Lapion, i kur shumlis ata? Jo, ata ishin të repes, repa, bile thot repak për i thishin asoj mahojës. Se dhe këtu e përdorin, repak. Repak, edhe atje po e përdorin. Syllevic, kërpimi edhe pak ashtic. 1900... Pra tash, paqin, dobra të. Shumë, unë 77 vend banime, jo në ato. Që. U fut në arkivisti i profesor. Është libri për... Këto vendbanime. 1920 është bënë një masakër në Rep dhe populata masovikisht kanë hikë. Shumica e në muhaxhire, të dëbuar nga Sanxhaku i Nishit. Kur shumëlia që pyte, 100% ka qenë e banuar me populatë shqiptare. Kur shumëlia? Asë një sërb nuk ka qenë. A mos janë edhe ata tjerë që kanë metë aty të shqiptarë të asimiluar, si që kanë dodhë me Jeni Pazarin, me Rozhajen, me gjitha ato qytete. Profesor Sontet kanë dëgju për plot, edhe këte kemi pas dëshiren tonë, që të shpalosim shumë nga krimtaria juaj, po mbi gjitha në ke arë si një enciklopedi me shumë gjëra që të flasim pak kështu edhe ullur këtu gju me gjuhe për 28 nëntorin, për nëntorin, për historinë, edhe për arkivistiken shqiptare, që arkivistika juaj nuk e ka përfshi vetëm shqiptarët në... Po, gjithë shqiptarët. Do më thonë, jo vesh këtë pjesë, jo vesh pjesën veriore të Shqipërisë, po gjithë shqiptarët, a veri e jugë? Po, që kjo është kolonizimi sërbi Kosovës. Recenzent është Noel Malcolm, historioni i Noel Malcolm. Është që ka vlerësua shumë pozitivisht. Këtu paraqes shtrirje në shqiptarëve me harta prej Nishit e deri në Pirë. Dhe këtu jenë të thonë vendbanimet e Sanxhakut Nishit, me sa banor ka po, se cili vendbanim shqiptar, dhe vendosjen Kosovë, pastaj sjelljen sërbizimion
mas 12 qëllimi ka qenë sërbizimi Kosovës, debimi shqiptarve, deri te viti 1998-99 për gjenocid. Do më thotë të gjitha projektet e planifikuara për debimin e shqiptarve janë dhënë në këtë libër. Dhe kolonizimin e trojeve shqiptarve. Po, prandaj e ka vlerësuar në nivel shumë të lartë, e dini, s'kam nevoj t'ju flas, historiani i mirë njohur që ka shkruar historinë e shkurt të Kosovës, Noel Malcolm. Noel Malcolm. Profesor, nderuam, kemi pas shumë dëshirë që të kemi këtu bashkë, sepse sonte po festojmë. Në realitet, kur shkon kjo emision është data 25 nëntor, po i gjithë nëntori për neve është nëntor. Nëntori parë, nëntori dytë, nëntori tretë. Edhe ta djem që vjen nga jugu i Shqipërisë, Kisha Reka, edhe ky nga jugu i Shqipërisë që vjen nga Lopi, nga Lopi, edhe krejt grupi kemi pregadit një këngë shumë të veçante, kemi këtu edhe maestro Gaz Makollin me violin, që ta dëgjosh e ta shijosh bashkë me ne edhe me publikun tonë ndëruar që kemi kaq shumë e të bujshëm. Urime 28 nëntori.